Beleri. Te kush te Fred Beleri? Po pse duhet i kthehemi? Është i lumtur, është europarlamentar. For him it ended in such a way that every other Çdo gjë përfundoi në të tillë mënyrë sa çdo kryetar bashkie që është vënë, është çuar para në paraburgim do ta kishte ëndërr, por ndërkohë vazhdojnë të jenë në burg. Jo, jo, jam e kam seriozisht. Nuk duhet lejo, pra që është një problem i madh. Jo, sot, sot kam provë që në atë kohë duke sikur ishte rast unik. Dhe jam përpjekur që t'i shpjegoj mikut tim dashur Qiriakos nga pala greke, që ishte shumë i ndjeshëm ndaj kësaj dhe respektoj plotësisht, që kjo është diçka që ka të bëjë me një model në vendin ton pas reformës në drejtësi, ku ndalimi në paraburgim po bëhet problem. Dhe mund ta ndaj me ju, nuk jam krenar për këtë, por gjyqësori është i pavarur dhe ne duhet të merremi me këtë, me durim.